Shiko, qysh nga fillimi edhe para fillimit të kampionatit botëror në Katar ka pas spekulime dhe debate të nxehta nga vetë fakti se a do duhet Danimarka si shtet demokratik të marrë pjesë në këtë kampionat botëror apo jo. Domethënë debatet kanë qenë pro dhe kontra këtyre gjërave, mirë po erdhe përfundimit megjithatë se Danimarka duhet marrë pjesë në kampionatin botëror dhe duhet të tregojë garimin e saj, dhe më thonë kualitetet saj futbolistike në Katar, për kunder debateve dhe muhabeteve të natyrave të ndryshme. Por, edhe pas fillimit të kampionatit të botërora që, sikur se këto zëre edhe më tepër ushtuan dhe sot pikrisht ka pasur, është e vërtet se ka pasur spekulime, sikur se Danimarka insiston dhe kërkon me çdo kusht që të tërhiqet nga kampionati botëror, mirë por në realitet nuk është e vërtet, sepse edhe trajneri, por edhe në Federata Futbolit të Danimarkës, erdhen në përfundim se kampionati duhet të vazhdojë, Danimarka duhet të marrë pjesë deri në fund të kampionatit, dhe sikur se do të thonë këtyre spekulimeve duhet të vihet një kapak dhe të gjitha këto mospajtime dhe keq kuptime sa i përket të drejtave të njeriu dhe ato që insistojnë danezët që ta shohin shtetin e Katarit si një shtet që i respektojnë të gjitha drejtat të njerëzore, duhet ta shqyrtojnë pas përfundimit të kampionatit botëror. Gjëja që mund të them për momentin është se kryetari i Federatës së Futbollit të Danimarkës sot ka deklaruar se ata më nuk do ta përkrajnë Infantinun si kandidat i cili do të ka shpreh kandidaturën e tij në vitin e ardhshëm, pra në vitin 2023 do të ketë pra një kandidaturë re për kryetarin e PIFës, dhe Danimarka haptas ka deklaruar se më nuk do të përkra Infantinun. Me njëherën pas Danimarkës të njëjtën gjë ka bërë edhe Gjermania, Suedia dhe disa shtete tjera të Skandinavisë. Që të që në këtë aspekt Danimarka do të protestoj, por njëkohësisht flen të theksohet se në një sondazh që kanë bërë danezët, ndahen mendimet e danezëve sa i përket asaj se a duhet të debatohet dhe të shtin elementin politik në kampionatin në botëror të futbolit, apo fare duhet futbolit të zhveshet nga elementi politik dhe të koncentrohet që të luhet. Një grup tifozësh për ndryshe dje, mbas një fillimi shumë të dobët dhe të zbekt të Danimarkës, e cila lojë dje përfundoi 0-0 me Tunizinë, një grup domethënë tifozës kombëtare të Danimarkës u lajmëruan drejt për së drejti në televizionet daneze dhe kërkuan që thotë të hajë drejt që thotë politikën duhet ta shkëputni nga futbolli dhe luajmë futboll thotë. Ne kemi ardhur këtu për të shikuar futboll dhe jo të debatojmë për të drejtën e njërit apo tjetrit. Kështu që mendoj se ky debat tani më prej nesër e tutje duhet të përfundoj dhe të koncentrohen edhe futbollistët, po edhe ekipi kombëtare si të luajnë futboll dhe të mos merren me politikë, sepse tek e fundit danezët dhe shtetet e Unionit Evropian e kanë ditur më herët qysh kur kanë vendosur që të marrin pjesë në kampionatin botëror në Katar, se çfarë lloj shteti, e kanë ditur se shteti i Katarit është shtet Emiratësh, e mirë është ai kushtetut që cakton rregullat e lojës kushtetute e Katarit është ka qenë shumë e qartë për të gjithë dhe ato e kanë ditur se në cilën shtet janë duke shkuar të luajnë futboll. Kështu që sikurse ne për të gjithë ata që shkojmë misafir dikund, duhet që t'i palojmë këmbët, t'ulemi si njerëz dhe t'i respektojmë rregullat e dhomës të mikpritës.